Pas disa ditësh fillon viti i ri shkollor 2022-2023. Së pari urojmë të gjithë nxënësit dhe mësuesit të kenë një vit të mbarë dhe sa më shumë arritje. Por si e gjen ky vit arsimin në Sarandë? Megjithse teknologjia dhe kohët kanë ecur shumë përpara në vendin tonë, shkollat hasin një sër vështirësish. Problematikat me të cilat hasin shkollat tona janë të ndryshme, duke filluar nga disa probleme të vogla deri tek ato që janë vërtet shqetësuese. Një problematik shqetësuese që prek shumicën e shkollave në vendin tonë është infrastruktura. Që edukimi të jetë një proces i lehtë dhe funksional, duhet që shkolla të ofrojë kushtet e përshtatshme për mësimdhënien për nxënësit e saj. Ne kemi parë dhe dëgjuar shumë për shkolla që infrastruktura e tyre lë shumë për të dëshiruar, duke përmendur këtu dhe shkollën e Konispolit, një shkollë me tradita, por e lënë pas dore. Shumë shkolla nuk kanë dyer apo dritare të rregullta, që janë baza më elementare për çdo institucion. Klasat janë në gjendje të mjerueshme dhe higjiena është një tjetër problem mjaft serioz dhe shqetësues. Një tjetër problem shqetësues mendoj që është i nxënësve në klasa. Duke qenë se klasat kanë një numër të madh nxënësish, mësimi nuk bëhet në parametrat e duhur. Krijohet më shumë rëmuj dhe shpërqendrim tek nxënësit, si dhe mësuesi e ka më të vështirë që të mbajë klasën në kontroll. Po kështu, shkolla e re Ekokampusi, e cila ka përfunduar prej vitesh, nuk është akoma eficiente. Hapja e saj do paksonte numrin e nxënësve në përklasa dhe do evitonte mësimin me turne. Mungesa e laboratorëve dhe palestrës është një tjetër problem i shkollave tona. Shumë pak shkolla janë të pajisura me laborator dhe palestër. Mungesa e tyre sjell mangësi për zhvillimin e disa lëndëve shkencore, si biologji, kimi dhe fizik. Duke pajisur shkollat me laboratorët përkatës, ofrohet mundësia për një njohje më të afërt me lëndën dhe përvetësimin e lëndës duke vënë njohuritë në praktikë. Mungesa e palestrës në ambientet shkollore është një problem i rëndësishëm. Çdo shkollë duhet të ketë palestrën e saj për zhvillimin në kushtet e duhura të edukimit fizik. Shpeshherë kësaj ore nuk i kushtohet vëmendja dhe rëndësia e duhur, duke zbeur dhe tek nxënësit dëshirën për këtë lëndë, pavarësisht faktit se është një lëndë e rëndësishme për shëndetin ton fizik dhe vënien në praktikë të aktiviteteve të ndryshme sportive. Në arsimin parashkollor, fal punës së palodhur të vetë edukatoreve, janë krijuar ambiente mikpritëse për fëmijët. Problematik si vjet ka qenë dhe regjistrimi i fëmijëve në klasat e para dhe ato të dhjeta nëpërmjet e-Albanisë. Regjistrimi online ndeshi me shumë probleme dhe shumë nxënës nuk arritën të regjistrohen në kohën e dur. Një dimër i vështirë na pret përpara dhe kriza energjetike do ta bëjë akoma më të vështirë mundësinë e ngrojes në shkolla. Kjo kërkon angazhimin e pushtetit vendor qysh tani. Edukimi nuk është një proces i lehtë, por ne duhet që të gjejmë mënyrat e duhura që ky proces të jetë i suksesshëm dhe funksional. Partia Demokratike për krah dhe u shminjose për punën që bëjnë dhe do të bëjnë të gjithë mësuesve të palodhur. Keni në duar të ardhmen e vendit, qytetarët e ardhshëm të Sarandës. Jepni më të mirën tuaj. Suksese!